Ndihemi nderuar për çeljen në Tiranë të punimeve të sesionit të mbyllur të konferencës së 41 ndërkombëtare të komisionerëve të mbrojtjes së të dhënave personale dhe të privatësisë. Nuk mund ta fsheh se gjatë përgatitjeve ka patur momente ku për shkak të ngarkesës, së bashku me kolegët e mi, kam menduar se mbas e morëm përsipër diçka më të madhe se sa mund të mbanin shpatullat tona. Por më besoni, prezenca juaj sot, më shumë se 200 përfaqësues të autoriteteve të mbrojtjes së dhënave, apo të tjerë që japin edhe ata kontributin e tyre në të fush, nga të gjithë skajet e globit, përveç përgjegjësisë, më japin një kënaqësi të pamas. Uroj që diskutimet që do të zhvillohen dhe vendimarrjet që priten gjatë këtij sesioni të jenë sa më të suksesshme, në mënyrë që ne të mbetemi gjatë në memorinë e konferencës, si vendi ku morëm vendime strategjike lidhur me të. Zyra e komisionerit vitin e kaluar festoi 10 vjetorin e krijimit të saj. Nuk ka qenë lehtë të ndërtosh një institucion nga e para, në një teren ku mbrojtja e dhënave personale, ashtu si të drejta dhe liritë themelore të njeriut, filluan të ndërtohen e konsolidohen vetëm pas vitit 1990. Sot kemi një autoritet të vogël, të një vendi të vogël, por që në modestinë e tij ka vullnetin dhe dëshirën për të bërë më shumë se sa mundësitë. Kemi një legjislacion modern, ku rregulloria e përgjithshme e mbrojtjes së dhënave të Bashkimit Evropian dhe Konventa 108+ e Këshillit të Evropës do të bëhen shumë shpejt pjesë e legjislacionit. Brenda vendit kemi arritur të ndërtojmë një sensibilizim të gjerë në bashkëpunim të ngushtë me grupet e biznesit, shoqërinë civile, botën akademike, median, autoritetet publike, e të gjithë faktorët dhe aktorët e tjerë. Në këtë rrugëtim nuk ndihemi të vetëm. Ju falenderoj të gjithë ju për mbështetjen dhe bashkëpunimin, gjë që ka bërë të mundur që zyra e komisionerit të gëzoj statusin e pjesëmarrësit aktiv në të gjithë forumet ndërkombëtare. Në përfundim më duhet vlerësoj mbështetjen që zyra e komisionerit, por edhe unë personalisht, kemi patur në mënyrë të vazhdueshme nga Kuvendi i Republikës Shqipërisë dhe në mënyrë të veçantë nga vetë kryetari i Kuvendit. Për këtë arsye, kam nderin t'i jap fjalën për të përshëndetur çeljen e punimeve të konferencës në Tiranë, Zotit Gramoz Ruçi, kryetar i Kuvendit të Republikës së Shqipërisë. Shëlljesia juaj, fjala është për ju. Faleminderit zoti Dervishi, nderuar komisioner, nderuar të pranishëm. Për mua është kënaqësi e madhe dhe privilegj të marrë fjalën dhe të përshëndes këtë forum të rëndësishëm të bashkëpunimit të autoriteteve mbikëqyrëse, të mbrojtjes dhënave personale, e organizuar nga Komisioneri për drejtën e informimit dhe mbrojtjes të dhënave personale të Shqipërisë. Autoritetet që ju drejtoni janë një mburoj e rëndësishme, por njëherësh dhe domosdoshme, për çdo qytetar, për mbrojtjen dhe liritë e tyre. Të dhënat dhe privatësia e individëve garantohen në akte të rëndësishme ndërkombëtare, si Konventa Evropiane e Drejtave të Njeriut, Konventa 108 e Këshillit të Evropës, akti i parë ligjor detyrues ndërkombëtar, që trajton posaçërisht mbrojtjen e të dhënave, si dhe direktiva e Bashkimit Evropian për mbrojtjen e tyre. Dëshiroj të sjell në vëmendjen e të gjithëve se kjo e fundit një dhe vlerëson mbrojtjen e të dhënave si të drejtë themelore të njeriut. Por, unë mendoj se asnjë konvent ndërkombëtare, asnjë kushtetut apo kod nuk do të kishte vlerë nëse ju autoritetet mbikëqyrëse të mbrojtjes së dhënave nuk bëheni garant, por edhe gardian të tyre. Vlerësoj dhe falenderoj komisionerin e vendit tim, por njëherësh të gjithëve juve, që kjo konferencë zhvillohet pikërisht këtu në Shqipëri. Ky është një fakt tjetër dhe një konfirmim i garancive që afron dhe zbaton vendi ynë në mbrojtjen e të dhënave personale dhe të privatësisë së qytetarëve të vetë.
Shqipëria ka një legjislacion bashkohor për mbrojtjen e drejtave të njerëzit, por çështja më e rëndësishme mbi të gjitha ka vullnet politik dhe atë institucional për respektimin, zbatimin dhe garantimin e tyre. Mbrojtja e të dhënave garantohet gjithashtu nga kushtetuta dhe nga ligjet shqiptare, si një drejt me ndikim të drejtë për drejtë në jetën e çdo qytetari. Përfitoj nga ky rast të nënvizoj se toleranca jonë e njohur për bashkëtesën midis komuniteteve fetare e ka zgjeruar rrezën e veprimit drejt tolerancës dhe respektit për të gjitha aspektet e drejtave të njeriut, palirit dhe drejtet ekonomike, ato politike, sociale dhe etnike të qytetarëve. Unë jam këtu për t'ju përshëndetur në konferencën tuaj dhe shprehbindjen se ky forum do të nxjisë edhe më tej dialog. Janë të cilat ka hyrë në fuqisë fundëmi. Gjithashtu dëshëroj të ju informoj se konventa 108 plus e Këshillit të Evropës është në proces të miratimit dhe diskutimit në qeverinë dhe në kuvëndin e Shqipërisë. Kuvëndi është i angazhuar të mbështes me burimet e nevojshme zyrën e Komisionerit në mbrojtjes së dhënave personale për garantimin e kësaj të drejte kushtetuese të qytetarëve. Jam i bindur se kjo konferencë ndërkombëtare e komisionerëve të mbrojtjes së të dhënave të privatësisë do të kontribuojë edhe më tej në ndërgjegjësimin e institucioneve, në ndërgjegjësimin e publikut, shoqërisë civile, në ndërgjegjësimin e medjes, të botës akademike, të biznesit për të njohur dhe për të zbatuar të drejtën për mbrojtjen e dhënave personale sipas standardeve më të larta. Ju faleminderit, sukses edhe punë të bardhë gjatë punimeve të konferencës suaj. Faleminderit. Faleminderit, zoti kryetar. Fjala juaj.